Gjithë Shqipëria ka nevojë për rrugë, për të zgjeruar, për të zhvilluar më tej rrjetin infrastrukturor. Por kjo është një rrugë shumë e rëndësishme, prandaj edhe ka nevojë për transparencë maksimale. Ky të jetë projekt sa më i sigurt, sa më i besueshëm, të kushtojë sa më pak, për në dëm të cilësisë dhe të qëndrueshmërisë rrugës. Është një rrugë shumë e rëndësishme, sepse jep fund një izolimit të skraparit, po vetëm kaq, krijon një mundësi, një korridor të ri për gjithë zonën jugore dhe juglindore të vendit dhe krijon shumë mundësira edhe për banorët e Beratit dhe të shumë rrethëve të tjera, pra vetëm të Skraparit dhe të Përmetit. Dhe natyrisht që rruga që do të lidhë Çorovodën me Përmetin është një rrugë me vlerat shumë fishta, sepse në radhë parë bashkon dy nga luginat më të bukura të Shqipërisë, luginën Sumit me luginën e Vjosës. Së dyti bashkon në një ofertë të re turistike dy kryeqendra të kulturës dhe të historisë sonë, që janë edhe pjesë e trashëgimisë UNESCO, si Berati me Gjirokastrën, por edhe turizmin e aventurës që ofrojnë si kanionet e Skraparit, ashtu edhe ato të Përmetit. Mbi gjitha është një mundësi për të rritur zhvillimin e turizmit dhe të agroturizmit edhe në Skraparit dhe në Përmet, dhe pa dyshim që është një mundësi për të zhvilluar më tej bujqësin, blegtorin dhe agropropunimin në gjithë këtë hapësirë, për të ulur kostot e prodhimeve dhe të transportit të tyre për të gjithë fermerët, dhe natyrisht për t'i dhënë një dimension të ri më cilësor jetës në Skrapar edhe në Përmet. Ajo që na mbetet të gjithë është të punojmë më shumë për t'i kthyer këto avantazhe në një burim më të madh të mirëqenies për banorët e këtyre zonave dhe për edukimin e fëmijëve tuaj. Ky projekt synon të krijojë një korridor të ri në të ardhmen në bazë të atij standardi që u paraqitu nga ekipi projektues, që do të jetë një korridor zhvillimi dhe mirëqenie për gjithë banorët e këtyre zonave. Fundimi i këtij plani duhet të çelë premisa për të nxitur investimet, qoftë ato individuale, qoftë të biznesit. Sigurisht që projekti do të ketë një impakt të gjithanshëm.